dance by the water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by a string of blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Ju përshëndes. Maturantët ju uroj suksese në provimet e maturës. Rrugët që do të marrim në jetë do të jenë të ndryshme. Për rëndësishme është që pas shumë vitesh, secili prej nesh të shikojë lart në qiellin gritë të thotë me këtë gojën. Po, unë kam krijuar dhe merituar vendin tim në këtë botë.